Rubrikën tonë Bima dhe Shëndeti, ku do të flasim për vetit magjike të uthullës së mollës së egër. Ky frut i vogël ka magjinë vetvete. Këtë dhuratë që na jep natyra, ka mrekulli për, organizmin, sepse e përdorim për vetit të ndryshme që na jep, duke prodhuar uthullën e mollës në rast të parë, por duke treguar të gjitha vlerat vetit kuruese që ka ky frut dhe uthulla për shëndetin ton. Edhe njërë mirë serdo, doktor Kënesi që u kam në studio. Mirë se ju gjejmë. Kemi zgjedhur të flasim për uthullën e mollës së egër, sepse në fakt në çdo recepturë, në çdo temë që kemi trajtuar në Bima dhe Shëndeti, përveç çajrave të tjerë kombinuese dhe bimve medicinale, nuk ka munguar asnjëherë uthulla e mollës së egër. Pra ju vetë vlerësoni kaq shumë Po e vlerësojmë, sepse me të vërtetë ajo ka vlerë, është një gjë që nësishme, një gjë çmuar në dorën e njeriut, ky produkt i natyrës. Kur e ka në fakt atë sezonin e vetë tipik që prodhohet dhe mblidhen mollët e egra, këto mollët e vogla? Mollët e egra e ka në sezonin fundi i gushtit, fillimi i shtatorit, ose më sakt, nëse e çajmë frutin, farat në brendësit kanë filluar të nxihen. Pra mund të jetë shumë pak e zbardhur maja, ndërsa në tërësinë e saj farat jetë e zezë. Kjo është që molla e egre ka arritur atë pjekjen teknike të saj. E kemi ne në cilat zona në vendin tonë, kur rritet molla e egre? Po thuaj se është një bim që për përhapjen territoriale në Shqipëri është në të gjithë vendin. Mund ta gjejmë në të gjitha zonat kodrinore dhe malore, që nga Saranda deri në Vermosh. E njohin sa duhet vet fermerët për... deri... Duke qenë se është e vogël, konsumohet dhe si çështë. Më para mund ne konsumonim duke i vendosur këto mollët e egra në kasht, kështu, dhe konsumohej gjatë dimrit, jetonte gjatë. Kishte një veçori që nuk vyshkej, nuk humbiste lagështirë në atë kasht, në mirë të një aromë karakteristike dhe kur binte bora haj në mënyrë të mrekullueshme. Nuk e humbiste as lagështirën, as freskinë e saj. Absolutisht as zgjeruante madhësinë e saj, si kur e kishe vendosur, veç ngjyra bëj e verë dhe bëj shumë aromatike. Të vetia e kashta, doktor? Përsa, jo, kashta ruan atë aerosin. Aerosin e saj. Jo, vetit dhe tjetër që vlerat i ka vetë molla, për ta ruaj tërë. Gradualisht, acidet, se kjo ka me te pric atë acidin malik. Malik, po. Por nuk mungojnë edhe acidet e tjera, për shumë citrik, tartarik, e këshume radhë. Por nuk mungojnë prania në të e shumë mikroelementve, e në veçanti e mikroelementve kalium, që është shumë i dobishëm për zemrën, ka kalciumin, fosforin, magnezin, manganin, ka pak hekur në brendësinë e saj, shumë e dobishme për pektinën, pektin që ka edhe ftojë, për shumë që kur e bën atë prevedenë e ftojë të bëhet si gjeli trash, ajo, kjo është falë pektinës, por pektina është shumë kurative për zorët, për stomakun, për ulqërat, për gastritet, pra duke përdoru këtë uthull, ose mollën e egra, ashtu si që është, ose dhe si qaj, njeriu i merë këto vlera nga lëngje që... E kuptoj, doktor, një pyetje kam me këtë që ju thot, i merë këto vlera, tani nga molla e egr, ku kalon në uthull të mollës e egr, mbetet vlerat në pas, pra kalojnë të gjitha të uthulla, kërë e përdojnë apo mbeten shumë pak, pra në fillim... Le ta quajmë sigur do të bëjmë uthullën. Dhe marri mollën, e shplaj mirë, e pastrojmë dhe përgatitet mushti i saj. Pra e grim, gati në pudrë. Dhe si që është kjo hidhet në depozit. Që njerëzit në familje mund ta grim për shumë me një rende, ta hedhi në një vazot madhe dhe ta lejnë në kushte e shtëpije, të mbuluar me një napë. Pasi ajo do filloj procesin e fermentimit. Pra këtu është ajo e mire e saj, duke qëndruar për një kohë të gjatë. Edhe cipat e mollës, edhe farat e shumë e radhë, të gjitha këto vitaminat kalojnë atë lëngun e mushtit që nesër ne do e filtrojmë. Po këshu edhe vitamina B15, B17 që ndodhet në ato farat e mollës, dhe që është e mrekullueshme për luftimin e smundjeve kancerogjene, çojnë një pjesë të mirë të tyre në atë lëngun, në atë mushtin që nesër do të filtrohet. Do të filtrohet dhe do të kalojnë përse... Bëjë mirë që 2-3 javë që kësa i duen për të fermentuar, kjo të përzihet. Në mënyrë për të homogenizuar,
sepse do fillojnë ato enzimat që të këpusin vargjet e sheqerit, pasi kjo përmban rreth 5-6% sheqer. Po, sigurisht po ato dhe kthehen pastaj në acide. Atëherë, këputet ai vargu i karbonit, prodhohet uthulla, formohet ai grupi hidroksil aty dhe vazhdojmë që tashmë të bëhet presimi. Heqim këto bërësit, të cilat për 3-4 javë, me pakta 3, ajo ka arritur që të çliroj gjitha këto mikroelemente, vitaminat i kalojnë tek lëngu. Dhe lëngu tashmë mund të merret me dy forma. Më mbrapa, pra lihet përsëri lëngu, që ajo pulpa e imet të bjeri poshtë. Edhe kjo është shumë e mirë që neve mund ta lëmë për shembull uthullën pak të turbut, është shumë e mirë. Por edhe nëse do të filtrohet, përgjithsi ne filtrojmë një filtr 15-20 mikron. Do të mbetet pak. Do dhe sezoni, pra që të shojmë nga aja të gzhëja gjithë procesin e punës të prodhimit të uthullës. Kur tjetë dhe sezoni mbledhjes së mollëve të egra, është fantastike për të ndjekur nga afër gjithë procesin. Por tashmë që e kemi në tryez uthullën e mollës, le të shpjegojmë e mollës egrë, le të shpjegojmë disa nga vetit dhe përdorimet e saj tek ne. Ju, ku e vendosni uthullën e mollës, mes cila produkteve të tjera? Ekzistonte një herë një histori, po shumë interesante. Ajo e mbretit? Ajo e mbretit, kur fëmija, po i ftohur ose kishe mandë një infekcion bajamesh, po i rritej temperatura dhe as një medikament s'po i bënte asgjë. Mirë, po kur ai kishte ditë lindjen, gjithë njerëzit dikush i jepte dhurata të mëdhaja, të çmuara, një prodhues uthulle i thotë madhëri, unë i tha, kam sill një uthull molle, është 5 vjeçare. E më miri, tha, i hidheni atje. Nuk e vlerësoi si fillim. Nuk e vlerësoi si fillim. Më mbrapa, ta mjekët po kërkonin, ore, kemi gjë uthull, pa pyetni ta të shtëpis. Dhe këti me njëherë, ajo fjala që po mirë hidhe një diku, i nga cmoj, po, tha, kemi një uthull molle, tha, është 5 vjeçare, shpejta gjej, me gjetën, një ta veshur atë me kompresa, nga balli, nga barku, kështu ja lagën trupin me uthullën e mollës, dhe temperatura nga 40 i zbritin 36.5. Mbreti, dhe sigurisht edhe ata tjerë, mbajti duart, kështu kokën midis duarve, dhe tha, nuk e vlerësova. Kjo ishte dhurata me çmuar për ditëlindjen e çunit tim. Por që në fillim nuk e vlerësoi, thënë duhet. Pra nuk duhet ta nënvlerësojmë dhe ne uthullën e mollës, domosdoshmë rastet e temperaturës. Le ta themi që kjo është e mrekullueshme për të ulur temperaturën, sidomos tek fëmijët nga acarimet e bajameve kështu me radhë, dy napa me uthull molle do të jeni të qetë që ju ulin temperaturën e lartë të fëmijës. Së dyti, mund të marrim dhe të bëjmë pak gargar me këtë uthullën e mollës për grykën e fëmijëve. Është një antiseptik i mrekullueshëm. Nuk do t'ja hedhim kështu siç është, nëse kemi mundësi me një nap me garz t'ja lyejmë bajamet me uthull molle, kjo është e mrekullueshme. Nëse jo, atëhere të përzijim pak uthull me ujë në raportin 1:1 dhe t'i bëjmë një gargar për shplarjen e grykës në mënyrë të shpeshtë. Do të vëmë re që do të kemi përfitime të pa diskutuara në drejtim të luftimit të infeksionit, por njëkohësisht edhe për ndërsa tek napat për temperaturën 1:1 raport me ujin apo ta përdorim siç është uthullën e mollës, pa e përzier me ujë. Do të ishte shumë e mirë pa u përzier me ujë. Të laget napa, të vendoset mbi ball, aq sa të mos rrihet i lëngu mbi sy, dhe pastaj ajo vendoset këtu te balli, sepse këtu në kokë është ajo qendra që rregullon temperaturat, dhe te pjesa e barkut, pasi gjithë organet mund të nxehen, të ndizen nga temperatura e lartë. I kemi përmbledhur të gjitha benefitet e uthullës së mollës me pika për t'ia bërë më të thjeshtë edhe shikuesve në mënyrë që ata të kuptojnë se çfarë mrekullie kemi në tryez. Pra, e the shpjeguam uthullën për uljen e temperaturës së lartë, do kalojmë tek pika e dytë që është për diabetikët. Pra, diabetikët mund ta konsiderojnë uthullën e mollës një ndër miqt më të mirë të tyre. Që le t'i shoqëroj, si themi, gjatë gjithë jetës. Dhe nuk do të kenë asnjëherë efekte negative, vetëm ata të mos ta mbajnë gjatë në pjesën e gojës, si thua për të mos të dëmtuar këtë smaltin e dhëmbëve kështu, por për të gjitha të tjerat kjo është e mrekullueshme. Pra, mund të marrim një lugë fëmijët e vegjël, mund të marrim një lugë kafe
me uthullmolle, një filxhan çaj ose gjysë gote me ujë, hedhim edhe pak kanell pluhur, e përzijim dhe e pijmë. Dhe e përdorim. Kjo është para buke. Të rriturit, sigurisht që do ta bëjnë dy fish, pra një lugë çaj ose edhe diçka më tepër. Nëse është obez, mund t'i bëj edhe një lugë gjysmë çaj dhe kjo nuk i bën keq asnjëherë. Ka efekt insulinës se e marrim mbi dozë raportin e ushqimit. Absolutisht që jo, absolutisht, ja vetëm do t'i japi orex sepse tret shpejt ushqimin. Tret shpejt ushqimin. Dhe në rastin tek diabetikët, mrekullia e kësaj është kjo, nxit insulinën që ta marri atë sheqerin dhe ta çojë në prindë për t'u djegur. Kjo është e para, e dyta. Shkrin dhjamin në organizëm dhe ul shumë mirë atë kolesterolin e keq. Pra, diabetikët qoftë kështu drejt për së drejti me pak ujë dhe kanell, qoftë në gjellë që mund ta hedhin, ja marrin këto përfitime uthullës së mollës në mënyrë të vazhdueshme. Qartë. Do të ndihen shumë të lehtë edhe nga trupi. Tensionin e lartë. E kemi shpjeguar pasherë në fakt për uthullën e mollës, duke qenë se është limoni, por kush vepron më tepër, limoni apo uthulla e mollës e egër për tensionin? Uthulla e mollës realizon atë uljen, njëherë ajo e mban kolesterolin e keq, e mban në vlera brenda normave. Fillon që ta uli atë e para, e dyta, në arrit kolesterolin e mirë atë HDL-n dhe ju jep një elasticitet arterjeve dhe venave. Plus prania tek uthulla e mollës e kaliumit dhe e pektinës na bën një mrekulli tjetër, qetëson zemrën, si thuash, dhe qetëson gjithë sistemin e tretjes. Pra, në këtë mënyrë, neve marrim të mirat e saj për uljen e tensionit. Mundet që njerëzit për uljen e tensionit, këtë uthullë në mëngjes, mund ta shoqërojnë shumë lehtë me pak hudhër, një thelb ose dy, i grim si aspirinat vogla, i hedhim gojë ato, kalojmë këtë uthullën me ujin dhe pa diskutim që tensioni do të vi nga dita në ditë duke u ulur drejt një stabilizimi të plotë. E kuptova. Vazhdoj me benefitet e tjera për uthullën e mollës e egër, pika e 4, djegjet nga dielli. Na ndihmon për djegjet nga dielli. Sigurisht fal këtyre acideve organike që ndodhen tek bima, fal këtyre vitaminave që ndodhet pasi përmban këtë vitaminën C, atë një kompleks të mirë të vitaminës B1, B2, B3, falë edhe disa vetive rigjeneruese që ka kjo, e kombinuar mandej edhe me disa vajra esencial, uthulla e mollës jep mrekulli në qetësimin e. Shikoj se ja nuk e di, regjia të përshëndeta dhe për ditë lindje, shifet që më bëjnë. Tregojnë krahun e djegur, por është një krah i djegur nga dielli dhe me krenarin më të madhe mund ta them që po jam djegur aty në majt malit ku kemi mbledhur çaj malin, malin gramoz. Po ta dim këta ku kemi qenë. Po ta dim. Kemi ne një cikël emisionesh faktikisht një rrugëtim i bukur në natyrën e bukur tonën për të mësuar më shumë prej mrekullive që ajo ka. Edhe në fakt kemi qenë në ditën me diell në drek, bashkë me doktorin, për të xhiruar një proces pune të mbledhjes së çajit të malit dhe jo vetëm, një cikl emisione që do të kemi mundësi të ndjekim në rreze dielli kur ato të jenë gati. Kështu që edhe doktori mi bëre gjëna e sallë u thullë. Fal u thullë small, un kam fjetur jemi shumë më mirë, qetë. Pikërisht. Do ta provojmë edhe sot, un nuk kam përdorur asnjë gjë deri më tani, po do ta provoj këtë rastin me u thullën e malit. Atëherë si mund të veprojmë për shembull për të minimizuar dhe për të aqetsuar plotësisht lëkurën. Nëse kemi në shtëpi uthull molle, ndonjë vaj bimor, ose qoftë edhe trangull, ose ndonjë, po ta quajmë gjalp, dele, e kshumerat, ose vaj kokosi, ose vaj basani, mund të bëjmë një përgatitje shpejt e shpejt, pra të hedhim në një filxhan, për shumë pak uthull molle, mund të hedhim një lugë çaj me vajin e kokosit, ose vaj basani nëse kemi, ose në munges të tyre, diçka tjetër. Hedhim vaj livandoje ose sherebele, që janë shumë të mira për rigjenerimin e lëkurës dhe për qetësimin e saj. Lyhet pjesa e skuqur, e ekspozuar shumë nga dielli, dhe do të vëmë re që lëkura brenda 3-4 minutash do të gjejë një qetësi të plotë të saj. Pra, nuk do të kemi më atë efektin e dhimbjes, as që diskutohet, nuk do të ngrihen më ato fluskat, por sigurisht ai çpigmentimi i lëkurës. Lëkura rigjenerohet pikërisht prej kësaj përzierje.
Në ndodhë edhe në plazh, pavarësisht se diga ishte e pakuptueshme dhe gjatë punës nuk e kupton që je në diell edhe ke marrë më tepër rreze se ç'duhet, por ja që ndodh, qoftë edhe në plazh. Nëse arrin të digjet lëkura, le të bëjmë këtë përzierje sepse domos tek fëmijët është pak e rrezikshme në fakt. Ta mendosh që janë të djegur, ta përdori muthullën e mollës me vajin e kokosit për të rigjeneruar lëkurën, jo vetëm për të eliminuar dhimbje, por edhe lëkura duhet të mbrohet në çdo moment nga rrezet e dëmshme. Mirë doktor, për dhimbjen e kyçeve është pika e pestë. Uthulla e mollës indikon tek dhimbjet e kyçeve. Si do ta përdorim? Edhe më parë në një emision tjetër e përmendëm për këto dhimbjet e gjunjve. Po. Atëherë, fal gjithë këtyre mikroelementëve që ndodhen tek kjo shishja e uthullës së mollës. Fal vetive dhe pranisa acideve që kjo ka në brendësit saj, e shoqëruar edhe me pak natrium dhe kalium që e marim nga kripa e gjelës, kjo fillon që të mëndzisi dhe të përmirsoj qarkullim në gjakut në përkyqe ku mund kemi edema, ujtë mbledhur ose dhimbje. Dhe realizimi është shumë i thjeshtë. Marim një filxhan kafe me uthullën e mollës, një filxhan kafe me ujë, edhe krip, një lugë çaj, një lugë e gjysëm çaj, futim një garz në të që ta thithit gjithë këtë tretësirë, dhe këtë garz e ne u ambështjelim tek kyçet që dhëmin, tek gjunjët, aty ku kemi edema, aty ku kemi ujë të mbledhur në gjunjë, etj. Pika më interesante, uthulla e mollës na ndalon lemzën. E di, doktor, që ka persona që kanë lemës për kohë të gjatë, ndoshta problemi është diku tjetër, mund të jetë te stomaku, mund të jetë te sistemi nervor, mund të ketë një problem tjetër shëndetësor, por ai ndihmon stomaku ngacmohet kështu. Ajo peristaltika e tij fillon që të shtohet, të shumohet dhe ushqimi, masa ushqimore që ndodhet brenda të godet si me spërkla këtë pjesën e sipërme të mureve të stomakut. Atëherë, nëse ne përgatisim, si duhet ta qetësojmë këtë? E qetësojmë, neve e përmendëm edhe më parë, që molla e gërka pektinën dhe ajo pektina është e tëra këtu të kuthullë. Dhe kjo është shumë qetësuese për stomakun. Por, nëse bëjmë një çaj për shëmë me nenexhik, një gotë ujë, një lugë gjelle me nenexhik, ta zjejmë rreth 2 minuta, dhe në këtë çaj mund të hedhim deri në një lugë supe ose një lugë gjelle me uthullën e mollës egër. Nëse kemi të bëjmë ndonjë fëmijë, më pak mund të hedhim një lugë çaj, dhe ky çaj pihet pak e nga pak. Do të qetësojmë jo vetëm stomakun e irrituar, por do të vazhdojmë përmirësimi edhe në sistemin e tretjes, në zorrën e hollë, në zorrën e holla dhe në zorrën e trashë. Mos flasim pasaj për pjesën tjetër, por të vjen dhe gjuna dhe keq ta përdorësh uthullën e mollës edhe pse është e mrekullueshme për shtëpiaket, për pastrimin e shtëpisë, po, si për faqeve. Gjitha pjesët mund të shplahen me pak uthullë molle të holluar, që të gjitha pa diskutim. Por ka edhe të tjera të mira, si thuash, uthulla e mollës. Neve kemi përdorur për luftimin e këtyre myqeve, sidomos kur ato futen nëpër rrezat e thonjve, nëpër plasaritjet e lëkurës së thëmbrave të këmbës e kështu me radhë, deri edhe tek zbokthi i flokëve, e cila pa diskutim është shumë e dobishme për ta përdorur, për vetë faktin sepse kjo frenon në mënyrë të nga dalt, por të vazhdueshme, shtimin e këtyre kërpudhave, qoftë të kërpudhave që janë për shembull në skalpin e kokës, qoftë edhe tek lëkurat e mykurat të thonjve, të këmbëve, të duarve, kështu me radhë. Pra edhe për zboktin e kokës, pra mund të përdore edhe për flokët, si një mënyrë shumë e mirë për ta zbutur një flokë që është i ashpër. Më shumë mund të azbusim me vajin e kokosit, që është i mrekullues, por skalpi, lëkura e kokës është mirë që të laget me i pambuk, me i nap, me i gardh, në të gjitha ato vatra ku ajo prodhon, si thuash, me shumicë. Ok, për mykun në lëkurë dhe për zboktin e shpjeguam, ndikimin që ka uthulla e mollës, tani të kalojmë tek pika e fundit, përdoreni uthullën e mollës për largimin e parazitëve nga floku. Kemi një recet në fakt për parazitët e kokës dhe e lexojmë. Doshta kjo ju duket pak e habitshme që ditët e sotme të ketë. Por ndodh që ka, ndodh që ka dhe njerëzit janë shumë të kënaqur.
të kanë kërkuar recet për largimin e parazitëve nga koka, kryesisht ndodh në ambientet në kopshte, në shkolla, apo edhe... Ta quajmë vetëm këtu, sepse një nga Zvicra kishte dy hotelet, të tëra ishin mbushur me këto, dhe të lutem... Me morra, si thonë ndryshe parazitëve. Hajde, tha, man, tha, në që se u bënë derman, qa të duash i kënë dispozicion. Po, dhe i thash, jo, nuk mund vi, unë po t'jap një këshill, që do të funksionoj mrekullisht mirë. Këshillën ja dhash, ajo funksionoj, atëherë në thoshe pushimet, je i lutur, i nderuar dish këtu. Ti bësh pushimet në Zvicër. Tani, dihet që parazitët janë gjithse dhe duhet patjetër një sterilizim dhe higjienizim i mirë. Shumë shumë shpejt, por ata kanë një pikë të dobët, si edhe viruset, për shumë. Nuk durojnë aromën e kriprave të squfurit dhe nuk durojnë aromën e uthullave. Pra fermentimeve të frutave, atyre u ikin shumë lartë. Dhe pra ndaj, ne i kemi këshiluar nënat e fëmijëve që ta marrin këtë uthullën e ta pregatisin në këtë mënyrë. Mjaftë është për shembull një filxhan kafe me uthullën e mollës, që mund ta hedhim në një filxhan çaj ose në një gotë mjafton t'i vëmë një kapak, hedhim në të 10-12 thelpin hudra, po të shtypura këto, i lëm afërsisht gjysmore një orë, marrim një nap kështu dhe fillojmë që t'ja lyejmë ose pa mbuk. E lyejmë mirë e mirë kokën, sidomos në pjesën mbrapa veshve, këtejna mbrapa në pjesën e sipër. Se aty është vendi ku ato qëndrojnë. Ku ato qëndrojnë, po, dhe marrim andej pasaj një ta mbështjellë kokën me një shami. Kjo do të ndihmoj që këto aromat e ekstrakteve të hudrës dhe të uthullës të na qëndrojnë aty. Ato, për sa mund të qëndroj një... Sa mund të qëndroj, se pare sa ka? 3 minuta. Sa e populluar është zona? 2-3 minuta dhe sa të durohet ndoshta. Ajo qëndronë, për shumë, ne mund të ambajme edhe një orë, mund të ambajme edhe 2 orë, sepse pastrojmë kokën në brendësi atë skalpin. Por parazitet toksifikohen, mbyten, ngordin, brenda një periudhe kohet 2-3 minutë. E kuptova. Mirë, ja dhe një recet, doli rrugës për parazitët e kokës, për ata që e kanë këtë problem. Ne do të kalojmë në publicitet, ju pres pas pak me telefonata tuaja. Bima dhe shëndetim, vion tani me telefonata tuaja, për çdo pyetje që mund të keni, mund të drejtoheni në numrin që tashmë fishohet vazhdimisht në ekran, për pyetjet rreth produkteve që kemi në tryez, ose shqetësimeve që mund të keni. Doktor, një pyetje për uthullën e mollës, a mund të konsumohet esëll në mëngjes? Po sigurisht gjithë diabetikët, personat me tension të lartë, para buke në çerekore. Okej. Esëll në mëngjes, përdorimi i uthullës së mollës. Kam mbritur telefonata e parë, mirëpresim, kemi minutat në dispozicion. Mirëseerdhët. Përshëndetje. Përshëndetje, ju dëgjojmë. Urimi për emisionin, nakni. Faleminderit. Jemi bërë si të shtëpisë. Po, jemi bërë si të shtëpisë, do të hënë në fakt, trokasim në familjen tuaj. Ju nga telefononi, zonjë. Faleminderit shumë, faleminderit. Faleminderit. Faleminderit doktorin dhe juve, gjithashtu që na jeni afër. Por ne po, unë kisham dhe pyetje. Po. Unë jam një pyetje në jetë nga Tirana. Kë ngrijem në mëngjes, e kam gojën pak të idur, edhe më falë për shpenjë më bështë kështu si njërës verë si në fuqe. Edhe kupia të proporë si në fund të le një shiet e idur. Po? Gjithashtu edhe kam baruar atë kurën për veshkat, tani ka bërë ndryshime, por natën më shqetson të ngrijem, të ngrijem. Prapë, nuk e bëj me shpërmine, po prapë më nga thonë të ajo urejtë atje. Pra kjo goja si e zverdur dhe e thatë, dhe e hidhur, pa tjetër mendja në shkon tek mëlqia. Do shta ka diçka, do një inflamacion, ose do një rritje të ndonjë transaminaze, ndërsa, përsa i përket këti infekcionit urinar, u nuk e di sa ko e keni përdorë, po bëni mirë që qaj për këto infekcionet urinare mirë është vazhdojë rreth një muaj e gjysën. E sidomos në sezonja ka kripra, do më thëmë guriqka dvogla, oksalate, kalciumi, atëhere ndodhë kjo gjë. Ato oksalatet, kur vinë aty poshtë në vezikën urinare, nuk qëndrojnë të qeta, ato lëvizit, kështu dhe gryin ose irritojnë këto paretet amësore të vezikës urinare dhe prandaj trupi do që ti marri këto t'i nxjerrë jashtë. Por
Kjo e urinimi të shpesht është një gjë e zgjithshme, me shumë pak bimë medicinale. Zonja, sigur të bëj një eko të mëlçis, ose të shikoj transaminazat, pra provat e heparit, dhe tjetra është kjo gjë. Unë do të rekomandoja që ju ta lanit gojë në dark në mbrëmje, se mund të kemi edhe myqe aty në brendësi, ky myku i bardhë, dhe një shplarje gojës në mbrëmje para gjumit, hedhja e pak propolisit në të, ose shplarje gojës në dark para gjumit me pak uthull molle, një lukë qaj me uthullën e mollës, edhe një lukë qaj si kur të apime pak ujë, frenohet situashtimi i kërpudhave candida albicans gjatë natës në gojë dhe në pjesën e hyrjes së larynxit dhe kjo në mëngjes do të jetë shumë më e qetë. Qartë. Po mirë bën ta kontrolloj pak mëlçin. Presim telefonatën tjetër, mirë se erdhët. Shohim nga është telefonata tjetër nga na telefonojnë. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët zonjë, po ju nga telefononi? Nga Kuçova. Nga Kuçova. Mirë se erdhe dhe bëni pyetjen tuaj më një herë. Duat i bëj një pyetje doktorit. Unë jam 43 vjeçe. Po. Vuaj nga anemia dhe kam djegje të këmbëve edhe dhimbje që nuk i përballoj dot. Aq më dhani. Po, atëherë. Po. Djegja e këmbëve ka lidhje me depozitimin e acidit urik. Ndosha ajo nuk është me diabet dhe të ketë ndonjë neuropati, por mund ta zgjidhim me këto dy mënyrat. Këmbët në ujin e ftohtë, me atë kripën që e kemi përmendur disa herë, plus lyerja e këmbëve me këtë uthullën e mollës ose ato garzat me që neve sa i përmendëm këtu, do të bënte shumë mirë. Është një kohë shumë e përshtatshme që kjo zonja të marrë një tufë me hithra për shembull. Ti hedhën qimento dhe ti shkeli me këmbë. Po, pra, nuk e shton djegjen më tepër? Sepse po, do të ashtoj djegjen, po më irriton dhe më nxit qarkullimin e gjakut. Okay. Dhe ato hithrat kanë një dy acide, të cilat irritojnë qarkullimin e gjakut, njëra, për së do mos ai acidi urtik, dhe mandej pasaj do të kemi një djegje për një kohë të gjatë. Po. Të këmbëve, por gjatë gjithë kësaj kohë, gjaku këtu vjen dhe qarkullon shumë shpejt. Përsa i përket këti problemi, unë mendoj që kjo e zgjidh. Ndërsa për anemin, unë do thosha, mund ta përdori nga pak këtë uthullën e mollës, në mënyrë që kjo të më përmirsoj tretjen, sepse ajo ndoshta, ose mund të ketë parazit në organizëm, dhe ato u vishen zorve dhe është një mundshme kjo që mund të ti ndodhi, mund të bëj ndonjë çaj me kuskut, ndonjë çaj me lëvoret e shegës dhe me hudrat. Gjithsesi kura për anemin është tjetër më pas. Për anemin, ajo në Kuçov ka një dyqan, mund vej aty të marrë çajin për anemin. Çajin anemis, po pra. Edhe atë ekstraktin e variçe dhe vaj sinapit. Kuptova. Ekstrakt variçe dhe vajin e sinapit për dhimbjet dhe dezjet e këmbëve. Janë të dyja. Çajin anemis e ka pra. Okej, kjo është kura e plot për zonjën nga Kuçova. Presim një tjetër telefonat që ka mbritur në redaksin ton. Mirë se erdhët. Ju dëgjojmë, ngrini pak zërin, ju lutem. Po. Po, tani ju dëgjojmë. Doktor, përshëndetje. Po. Kur ecri kam shumë probleme me fumat. Ju lutem, ngrini pak zërin. Kur ecri kam shumë probleme me fumat. Po. Edhe kam bërë një analizë të fumashe, ka dalë një. Ne në fakt nuk e kemi pak vështirë të zërin. Kol, keni? Kol, kur më bëzdis pak që në rruga. Po natën djersit? A ne unë jam në menopauzë dhe i kam të probleme. Po, ke provuar të matësh, është një tregues së po o dyshin? Jo, nuk e kontrolloj. Po, nëse do të më dëgjosh me shumë kujdes, si fillim ju mund të përdorni atë çajin e kollës me propolisin me rigon. Të filloni që të ecni me pak me hapa të shpejta dhe të bëni ushtrime për mushkërinë, pra frymarrje të thellë disa herë gjatë ditës.
kjo ecja me hapat shpejta ju përshpejton shërimin e inflamacionit, si kur kjo të ketë inflamacion në mushkëri. Pra, ecja i bën jashtëzakonisht mirë, përdorimi ati çajit që është për kollën me aguliqen, me lullin e blirit, me mëllagën e zezë, kështu me radhë, ose nëse e gjendë veçanta, kjo prap mund të përgatisë këtë çaj. Për sëri uthulla e mollës, e shoqëruar me pak mjalt ose mjalt gështenje, por e holuar me ujë, do t'i bënin shumë mirë për mushkëri. E kuptova. Ndoshta jemi tek telefonatat e fundit. Mirpresim të radhës. Alo, përshëndetje. Po, përshëndetje, më kuptohen dhe shkrisa. Po, ju dëgjojmë, jemi drejt për së drejti. Bëni pyetjen tuaj. Po, nga Elbasani jam. Kam probleme me kruajtjen e buzë, pa kam gati 4 muaj. Kruarja e buzës? Po. Po kështu... Dikur populli ishë një shpreje, doktor. Por po? Jo, e ta mbari doktori i shpjegimi, se e mund pastaj. Pra, juve duhet ta shikoni, a kemi një zbardhje të buzës, ose ndonjë puqër, ndonjë herpes? Jo, për momentin pak, kam pak një puqër nga brenda, ka gali 3-4 vitë, po kam një 4 mujtë e shimë kruet shumë kjo pjesë, kam marë i lashe, këtë kërë i lashe, së papës më të bënë fajde, nuk e di. Lyejeni 2-3 herë në ditë me hudhër. Nëse mirëni edhe një krem puqrash, unë kam mendimin që me këto të dyja juve eliminoni. Po, së të pari, vetëm lyerjen me hudhër. Do t'i bëj jashtë zakonisht mirë. Po, hudhër, shtype, lyeje buzën, hiqi cipat. Po? Ok, kjo ishte shpjegimi. Presim telefonatën tjetër. Jo, doktor, është një shprehje që kur ke kështu këto probleme, ke nevojë të puthësh. Thot populli, do më thënë. Telefonata tjetër në studio. Të mbrin në studio. Alo, përshëndetje, ju dëgjojmë. Sa po e ka për të njën? Alo, përshëndetje, o prinë si kaltër i botës. Po, zonjë, kush jeni ju? Nga Lushnja flasë. Nga Lushnja flisë. Mos në amburë, si queni? Po, këto, po të shmene më lambjet. O, po që nga zonja e lambjeve për sëri. Atere, më dëgjo me kujdes. Juve mund të bëni çaj kuskute, 2 gota në ditë dhe 3 thelpinj hudra. Duhet ish plani mirë duart dhe të ndroni tesha të paktën 10 ditë resht. Nëse nuk e bëjmë këtë, neve mund t'i nxjerrim lambjet nga poshtë dhe për sëri mund t'i gëltisim nga goja në përmjet duarve, pa e kuptuar fare. Pra, bëje këtë, duhet t'je shumë sterile të paktën 1 muaj, ose 1 muaj e 10 ditë. Qartë, në nuk është më në linjë, zonja. Besoj, shpresoj që të mos kemi të njëjtën telefonatë e tjetër për lambjet, po të bëj kurën strikte, si që ka thënë doktori, zonja nga Lushnja. Të falenderoj, doktor, për këshillat, telefonatat që pritëm edhe shpjegimin e benefiteve që marim prej përdorimit të uthullës së mollës së egër. We'll be right back.